Në këto momente do të lidhemi me kryetarin e PSD-s për marrësinë e madhe, zotin Ardian Hysa, drejtpërdrejti për të ndalur pak të kjo qasje e re që ka partia PSD e drejtuar nga zoti Doshi. Zoti Hysa, përshëndetje, faleminderit që jeni në Studio Live. Çfarë ka ndodhur për gjithë ata që ndoshta nuk e dinë? Përse keni bashkuar votat me Partinë Demokratike? Momentalisht në Këshillin e Bashkisë ka pasë një projekt buxhet, i cili ka parashikuar nga kryetari i bashkisë, zoti Tonin Marinaj, dhe ka pasë njoftimi i rendit ditës, nuk ka është respektuar ligji cili do të mund njoftu 5 ditë ma para. Dhe këshilltarët ka kanë paqart, të mos kanë edhe një pjesë e mirë e tyne jo eksperta të fushës financë, kanë kërkuar shtyrjen e mbledhjes të këshillit. Po me kamulin e drejtuesit të seancës, kryetari i këshillit, ajo ka shtyllën votë. Dhe vota jonë, si konkluzion, ishte e domosdoshme bashkimi i votave me rithëmëlimin dhe PD-n. Si të mërim më shumë kohë për me vlerësu buxhetin. Pasi këtë buxhet është buxhet i malë për njësin venore maksimale. Pra, ju po prisin që ndoshta të ketë një risjellje të buxhetit dhe do ta kaloni apo jo? Pa tjetër që na nuk të bëhen na pengese i zhvillimeve të bashkisë maksimale, por buxheti, si mase ekspertave që jena konsultua, do të ketë do pika ndryshimit dhe do të bëna pa tjetër pal me Partinë Socialiste dhe me partit tjera që e menojnë për mirën e buxhetit. Pra, për ta kuptuar pak edhe opinionin publik në Tiranë, zoti Hysa, ju çfarë nuk ju pëlqen te projekt buxheti? Projekt buxheti i kësaj na nuk e ka përfshi disa zona, na ku janë me interes shumë të madh dhe një pjesë e madhe e popullsisë, si për shembull qendra e Koprikut, ka zero investime. Në zonat e thella rurale ka super investime. Edhe kja lënë me paknajsinë e këshilltarëve të Partisë Social-Demokrate. Pra, në qofë se mund të ketë rishikim, do të votoni buxhetin? Pa tjetër që do të ketë rishikim, se kena pas kontakte me stafin e financë bashkisë dhe janë të bënë ndryshimet, në momentin që do të bënë ndryshimet, buxhetin do të votuat. Pra, nuk ka një dalje nga koalicioni me Partinë Socialiste, apo jo? Jo, nuk ka dalje. Është thjesht për momentin. Po, po duke. Pra ju kërkoni, në cila zona, ndalimi pak edhe për opinionin publik, cilat janë të zonat që ju kërkoni që të ketë shtim të fondeve? Qyteti Koprik, po të thosh ka zero investim. Po, po tjetër? Edhe komunat Rrethëllogu, dy komuna, komuna Qenë dhe komuna Shkel, i cili nuk ka investime. Nuk janë parashikuar investime në buxhetin e bashkisë. Edhe në bazë të konsultave që kena pas sot me kryetarin e bashkisë dhe me financën, janë duke u bë ndryshimet. Zoti Hysa, kam edhe një pyetje të fundit. Besoj një vit e pak muaj në ndaj nga zgjedhjet parlamentare, po bëheni gati si PSD në Shkodër për këto zgjedhje dhe cili mund të jetë objektivi juaj për zgjedhjet parlamentare? Flas në qarkun e Shkodrës gjithmonë. Në qarkun e Shkodrës do të moj një kjenë rritën cilin kena sot. Më ndërë. Po, sa një apo dy deputet sa sënoni? Dy ka sot, aktualisht, dhe shpresojmë që do të marim prap dy. Mirë, zotë Hysa, faleminderit që ishit në Studio Live. Faleminderit edhe ju për transparencën dhe për mbështetjen që i keni dhënë kësaj zonë. Faleminderit, ju përshëndes. Ndërkohë, tani është momenti për të shkuar në reklama, kthehemi vetëm pas pak minutash, do të flasim për ekonominë atë iniciativë të re që vjen nga ekzekutivi për të ndërtuar automjetet që do të shërbejnë pikërisht institucionet të ndryshme qeveritare.